një duke kaluar e qafset e mrekullueshme dhe me shpresën që përzgjedhja ime e poezive nga shkëputura nga ky libër, po ju lëmbresa dhe juve me qëtë mi. Do vazhdoj me poezin e radhës nga Fehmi Ramadani, është një poet nga Fush Kosova. Është poezi kushtuar Fahri Ramadanit. Nën, kjo fjallë e bukur. Ashtu të dolat. Sa fjallë e madhe, sa fjallë e këndëshme, ah, sa fjallë e bukur. Është fjallë e nën. Kjo nën e bukur, kjo nën shqiptare, kjo nën e vuajtur, e nën me hale. Nën që ndrëtstare, si kalam e gur, nën që ish e fort, edhe që sun poshtë kur. Ah, kjo fjale ëmbël, fjale me thëllësi ndjenjesh, emri kur tingëllan, s'ka bot më të shenjt, si kur nëna kur të kujtan. Edhe kur ike nga kjo bot, mos lemburjen dhe dashurin, në zemrat do të jesh gjithmonë nën të kujtojmë në përjetësi. Është poezi e shkruar më datë 19 prill të vitit 2010. Kjo poezi i është kushtuar, thot autori, nënës time të ndjerë Fahrie Ramadanit, e cila më datë 19 prill 2010 ka ndruar jetë pas një sëmundje të shkurtër dhe të rëndë. Tashmë, trupi i saj pushon në fshatin Koratic të komunës Prashevës. Është një dedikim e mjaftë i ndjeshëm kushtuar në nësë avet autorit. Me qëtë mi të dashur, po besoj që kaluat të qastet të mrekullueshme me mua së bashku lindën këtu, me leximin e poezive të përzgjedhura dhe të shkëputura nga libri kushtuar nënës, pra grup autorësh, si që thash edhe në fillim të këti emisioni, të realizuar nga autori Mirnjohë Rahman Hyseni. Ne ju përshëndesim me shpresën që kaluat qastet të mrekullueshme këtu dhe miru takofshim në emisionin tonë të radhës.